Mirëmëngjesë, mirë se jeni rikthyer në ABC-n e mëngjesit, ora 7:43 minuta. Dhe sot është mërkur, data 29 korrik 2020, do të flasim për një ngjarje shumë të rëndësishme të qytetit, sepse është hapur një rezort i ri që quhet Equos. Është një vend ideal fakt për familjet, është një vend shumë piktoresk, por zbavitja është tashmë e garantuar. Në këtë periudhë, kur flitet vetëm për pandemi, për kufizime etj., do flasim për Equos. Dhe kjo është arsyeja që un kam mysafirin në studio pikërisht Arber Teqen, i cili është edhe administratori i Equos. Mirëmëngjes, mirëse erdhe Arber. Mirëmëngjes. Kemi edhe shefin e kuzhinës. Pse qesh? Jo. Ti them edhe un mirëmëngjes, meqense jemi të dy zotër shtëpie. Pavarësisht se kush është tylla e shtëpisë, ja vetëm un zonja e shtëpisë, po përshëndetem me miqt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ta bëj prezantimin e të ftuarit tjetër. Kemi Arbrin, Arbrin, mirëmëngjes edhe një herë. Kemi edhe Fation Sakollari. Fation Sakollari. Mirëmëngjes Fation. Fationi merret me pjesën, është shefi i kuzhinës. Janë tre në fakt. Janë tre, po janë tre sektorë të kuzhinës aty. Është salla e vendeve, është restorandi që do jetë një mërisi e tradicionales, po sjell ndryshëm. E kuptoj. Sjell ndryshëm. Dhe pjesa e fast foodit që është për të gjithë pjesën e akvaparkut, por që nuk është vetëm pjesë fast foodi, por ka dhe gjërat të tjera. Ka shumë sektor brenda. Që dhe ne dhe shtjelojmë... A e kuptuar se sa shqiptarë të reguam direkt për të ngrënë, në fizimisht. Dhe ishte gjithë në rarë, pika ndo. Dhe si që shetë, do më jemi gjithë, përveç e arbit gjithë elegantë. Mishë se mume, unë janë më shëtë fushës. Ti i fotë për vete, se unë elegante e mbaj vete. Pa tjetër, pa tjetër. Ti, Charlize Theron, gjithë ta këto. Atëherë, Arber, po flasim për një aquapark unik, jo thjeshtë në Shqipëri, por në Ballkan. Nuk ka. Është vërtet. Është një kompleks, më falë, si më ndërpreva. Shka përbërë. Është një kompleks i zhvilluar në një apsirë, gogja të madhe, janë rreth 100 metra katror. Kompleksi është unik në të, sepse ka tre zonat bashkuar, është pjesa akoparkut, është pjesa e kuajve e pizmit, është shkolli pizmi, për fëmi, për të rritur, është në diçka që nuk është vështirë të gjesh dhe në vëndet tjera. Kemi rreth 22 kuaj, pastaj është pjesa restorantit, restoranti, si shta dhe Fationi, është duke reguluar, besoj dhe një 2-3 muaj më baron, dhe jetë një restorant, ajo që farë ne duam të zhvillim, është pjesa agriturizmi, të ketë gatime tradicionale, por të modernizuara. Do thënë, pjata që do jepe, do jetë një diçka mix tradicionale shqiptare me risit e tjera që do ketë. Arber, tani unë jam, kam ca pasion e njetë, dhe një nga gjëra që unë më ka habit më tepër, po dhe që më kanë zbavit më shumë, janë aquaparkët, kuptohet jo në Shqipëri. Dhe unë kam ardhe e kam pa në momenti që ajo po fillon të ndërtoj, ishte akoma, nuk ishte mbushu me ujë, dhe unë zira jetën tjithë atyre dhe i pysja, po mirë, këtu ka dalg, do bëhet ajo loja kështu, do bëhet ajo kështu, do bëhet. Ta një më foli qik për aquaparkun, sepse gjithë e prezentoni ju për fëmijet, po unë them që të vimje ta testojnë vetë. Aquaparku është gogja i madhë, ka rreth 7 pishina. Se cila ka këto, ka karakteristikat e veta. Jemi munduar që të japim një diçka për të gjitha grupë moshat. Aquaparku ka dhe aktivitet të vazhdushëm gjatë gjithë javës, sepse disa njerëz mund të mendojnë që është vetëm fund javë, po kemi një staf animacioni që janë artist më shumë se animator, janë nga pjesë të cirkut, pjesë baletit, janë profesionist të kësaj fushe, cilët fillon në orën 10 hapet aquaparku normalisht, deri në orën 18 mazdite, nga ora 10 deri në orën 18 ka një program të mirëfillt animacioni artistik, si për fëmijë, si për të rritur. Me pak fjalë, nëse një familje do vi, nuk është që do ri mamaja ose babai duke i shkuar në mbrapa fëmijës, andaj këtë mos vritet ose mos bëhet. Stafi që kemi është i mësuar, i trajnuar për këtë punë, kështu që ti vjen fëmia jot argëtohet në pishinat e fëmijëve, ti mund të rish në relaks në pishinat e tjera. Dhe ky është koncepti jonë. Tani, pjesa tjetër kemi... Me që fëmijët e mi janë pak më të rritur, do më dhe në kanë kalu i zetë sa vjetë, nëse nuk arrinë si kërë. Jo, arrinë dhe ta jo. Unë mund të rrinë rralë të kalemajtët, do më dhe në si që e kam bërë në gjdo ako aparki kam shkuar. Sepse kalemajtë rrinë me
Jo, duhet të ato lëret e kalamajve ti bëjë vetë. Okej, okej, po po mund të rish. Pra, kjo është gjithë. Kjo është vetëm pjesa fëmijëve. Në pjesa fëmijëve. Tani vazhdojmë te pjesa të rriturve. Po, pra. Te pjesa të rriturve janë po themi është piscina Koparku që janë rreth 13 rëshkice si fillim. Ka këto ekstremet që thotë që mund të pëlqejnë që është pjesa kamikazit, janë disa rëshkice që shkojnë deri në 170 metra. Domethënë janë rishkicet që duken si male ruse. Po, po, si montanje ruse, po. Po janë ato domethënë që rrotullohesh mirë. Po, edhe ka ato që rrotullohen tamam, po ka edhe ca të tjera që janë shumë ekstreme, siç janë kamikazet ose rocket folly, që ti futesh një tip rakete, është gjatë nga ti lart 25 metra, dhe 25 metra shumë e vështirë të gjesh në vende tjera. Po. Në Itali që un kam qenë se vonë jam i pasionuar me ty, sipas ti. Ai njësoj. Në Itali janë vetëm dy, njëra është 30 metra dhe të tjerat, një tjetër është 25, të tjerat janë gjitha 15, 16 dhe në Greqi, po ashtu shkon maksimumi 16. Ne kemi 25 për të arritur adrenalinën akoma më shumë. Pastaj kemi dy pishina që janë shumë të rëndësishme dhe them se janë unike dhe nuk i gjen kudo, është pishina Dalgës, e cila mund të mbaj brënda saj rreth 1500-2000 metra, 2000 veta, pa problem fare dhe duke mbajtur distancat sociale, sepse ka vend. Është shumë e madhe, në fakt. Është shumë e madhe. Hapet çdo një orë, rreth 10 minuta, pastaj bën dallga nga niveli më i vogël dhe niveli më të lartë. Pastaj ajo që më pëlqen mua është pishina Slip and Fly, është goxha e bukur. Ajo fillon nga 18 metra lartësi, fluturon në ajër, rreth 6 metra, 7 metra, 8 varet, kush është më i miri, kush bën saltë, kush ecën me kokë, kush bi, në kuriz, po prapë nuk vritet. Dhe pastaj në ujë. Kjo është pishina më ekstreme e mundshme. Kjo lejohet mbi 18 vjeç e sipër normalisht. Do të thënë nëse ne e fusim si borën një nga këto pishina, ajo del Charlize Theron në fund me gjithmonë. Jo, mua më vdisni pa hyrë se unë s'di not. Te fëmijët ti? Te fëmijët është tjetër që fëmijët mund t'ia dalë mban. Tani Arbër është hapur zyrtarisht besoj. Po, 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 se unë kam parë në rrjetet sociale që kanë postuar shumë. Është hapur, po, dhe kemi, them drejtën, 2-3 javë të fundit jemi munduar që të respektojmë gjitha këshillat e Ministrisë së Shëndetësisë, distancimin social, dezinfektimin e duarve, hostesat që janë gjithë të pajisura me maska, me doreza, stafi po ashtu, është e përbërë se edhe këtë se thash me një staff lifeguard është të certifikuar dhe të mësuar me pjesën e njerëzve dinë se si kush është reziku për ta në momentin që dikush mund tjetë në vështirësi në ujë, me prisën e first aidit, ata janë gatë shumë direkt në moment. Ishtë, janë këta djemë dhe vajzat e erojës bregdetare. Po, erojës bregdetare. Baywatch, po ata kanë bi 5-6 vjetë që certifikohen dhe gjithë certifikatet e tyre nuk janë shqiptare. Po, dhe në të certifikuar ndërkomtarisht. Shumë vërtet ndërkomtarisht, po. Sepse i njofë ata, dhe më ata do të shërbejnë pikërish këtu. Po, ata janë. Ata janë. Kjo që nga e bukur, e zonisht mirë. Po, dhe pasaj kemi normalisht e infirmjerim, first aidi, që në momentin e dur, shpresoj që mos ndodhë njerë, por diçka e vogël e madhe mund ndodhi, direkt njerëzit i transferim të infirmjeria. Ajo është e lidhur pastaj me, kemi një bashkëpunim me pjesën e spitalit amerikan, në moment nëse do duhet ambulanca është aty për punë 5 minutës, sepse... Siguria është e garantuar. Siguria është e garantuar në 100%, po. E kuptoa. Tani, si nuk di not? Do t'a bëjmë këtu këtë, në biset. Për mi si shkonë këtë? Këtë daton në qësherët. Jo, shkojmë ato bracaj që të krahët. I vë ato? Po, i vë ato. Të dyja që të truje kulibrin, se mund t'a vëdhë vetëm nga njëri krahë, për shumë. Dhe bëjmë si braca di ferro. Për ata që s'di not, ka dhe kumërdare, që mund të rëshkasë, është shumë ka, ndë një Baywatch nuk më shoqëron që e dhe ata të shoqërojnë, deri sipër. Baywatchet janë gjithë mërtuar? Dhe i pys. Se të kemi këta. Atëherë, kur nuk di notë, të paktën, kur të shkojmë atje, ti do kujdesesh për ushqimin, apo jo? Ata e kam pikë të dobët vetë. Fation, kemi qa menuje, qëpar menuje të fuqishme kemi. Më thej që janë të ndara me tre sektorë. Më falë, që kapaciteti e Koparkut është diku të 6.000 veta. 6.000, më për 6.000. Dhe, 6.000 veta në të njëtën kohë. 6.000 veta i gjithë kapacitetja maksimalja, me fjallë është kjo. Projektimi është bërë që ne mos kemi kompromis me standartin. E para të ruen të gjitha
hapat e ISO ASAP-it që është garancia ushqimore. Nuk mund të negociohet me këtë kapacitet në kurrfarë mënyre, sepse kapaciteti është shumë i madh, fëmijë, mosha nga më të ndryshmet dhe cilësia ushqimore duhet e parë. Kur them cilësia ushqimore, marrja e produktit, kontrolli, magazinimi etj., gjitha hapat me radhë, disinfektimi dhe çdo gjë. Kjo ka qenë fillesa me fjalë, nga gjithë kapacitet nuk mundet ndryshe ta kontrollosh, po nuk ke këtë garanci ushqimore. Siguri ushqimore. Kjo është një hap. Hapi i dytë është kualifikimi i stafit që ne kemi kohë që vetëm merremi me pa kalutë menuja, vetëm merremi me këtë pjesën. Marrjen e porosisë, disinfektimin etj., gjithë me radhë. Kjo është hapi i parë që thash në kapacitet që është kompleksi nuk mundet kursesi të luash me këtë gjë. Se këto kesh një fluks drege minimalisht 2500-3000 vetëm. Deri në këtë shifër është parashikuar se mund të ketë. Ai është 6000, po ne themi që 2500-3000 do jenë bum. Normalisht. Dhe në qoftë se nuk janë të gjithë të kualifikuar, të gjithë në përfundim të tyre dhe të gjithë jenë në brëndësisë çfarë do ndodhi aty. Se vinë por që staf vinë por që janë pjesa që nuk janë shumë të trajnuar, ne kemi shpenzuar te kjo pjesa më shumë se ç'duhet. Kur po them ti, do të thotë që tek banakirët, kamarierët, të gjithë janë kuzhina. Me radhë, kemi një muaj e gjysmë, mos them më shumë, që ne vetëm bëjmë prova. E kupton, nuk besoj se është bërë ndonjëherë kjo pjesa, vetëm trajnim, që njerëzit të fiksohen, sepse është sasi shumë e madhe. Bëhet fjalë për 6000 veta, është imagjino një kosisht. Pra, gjithë ideja është që njerëzit nuk opresin mbi të gjitha dhe dyta do marrin cilësi të lartë. Po, flasim, jo, kjo hapi i parë që thash është thjesht cilësia. Që cilësia do jetë maksimale, që nga produkti në dhe në vazhdimësi. Pastaj do kalim të pjesa e menus. Që pjesa e menus ne kemi munduar ta përshtasim për të gjithë rrymat. Jemi dedikuar dhe për fëmijët, jemi i goxha. Çfarë specifike fëmijët? Është një pizza baby që unë nuk e di. Unë për veten time e konsumoj. Kur jam më fjalë që mbas punës që jam lodhur është një ndër që e konsumoj. Por që pizza baby, ha? Po, pizza baby. Në ti futesh tek si puna ime që jemi dëndur duke ngrënë ushqim fëmijësh kur kishim kalamajt vegjël, se as mira mor burr. Sa herë bëhet tifon në shtëpi thonë sa sa deri në fund. Tamam, jemi fokusuar te kjo pjesa që çdo fëmijë që te krepat, pjesa gjelaterisë etj. Po, do të thënë që edhe për fëmijët, por si se ka ushqime, se fëmijët janë një çik ushqimet gjithmonë janë të shëndetshme edhe për fëmijët. Po, nuk e kalum pjesën e cilësisë. Cilësia ishte ajo që thashë, nuk negociohet. Unë kur kam marrë nuk e negociojmë asgjë. Është një fjalë me këtë kapacitet, nëse ti bën një tolerim të vogël, pasojat janë, a kupton, bëhet fjalë. Po thënë një herë që në fillim që janë të ndara me sektorin. Do të thënë kemi ato të fast foodit, pastaj. Po, është pjesa e fast foodit që nuk është fast food i më fillt. Ne kemi munduar që ta sillim një formë restoranti, por për shkak të situatës të tashi aty shërbim paketime që janë ato certifikuar dhe kemi munduar të bëjmë një brand tonin me logo etj., por që janë të certifikuara për pjesën e marrjes, mos ketë asnjë problemi, edhe nëse rrit disi ushqimi aty brenda, më kupton, janë ato hapat e tjera që ne i shikojmë, i bëjmë prova dhe dalim konkluzionin që është okay. Kështu, fast food është ndarë në sektorin e pizzerisë, kreperisë. E është pjesa e pastave dhe risotove, që aty përdorim të freskëta. Pjesa e burgerave që dhe aty kemi eksperimentuar shumë, kemi marrë disa certifikata. Deri tash i them që është pjesa më që mbanësh ajo kurora. Mbi çergjia ambientale. Është pjesën e burgerëve e përgatisni vet, nuk është e merrni të gatshme. Vet jemi certifikuar çdo gjë është e jona. Ideja është domethënë që qoftë e burgerëve i bën ekos, nuk është se Jo, është thjesht janë recetat tona. E pra janë recetat tuaja. Kemi përvuar disa goxha me fjalë, por që kemi arritur në konkluzionin që çdo gjë është pjesë do jenë dhe janë tonat. Po kur e keni këtë test në fund që vjen si bëhet? Mund të vi, se për ushqim, për notën së të ndihmoja dot, po për ushqim. Notën së ndihmon dot veten disi. Jeni të mirë pritur, jeni të mirë pritur. Dhe ndërkohë pastaj në restorantin më klasik, domethënë. Po, kalojmë pjesa nga pjesa e fast foodit që edhe kjo merr atë vrullin e parë, se të gjithë pavarësisht restorantit dhe salla e vendeve, të gjithë përplasen këtu. Pas është më i shpejtë. Më i shpejtë. Ndonjëherë na duhet edhe më i shpejtë. Ja edhe minutë po të shikosh. Është veçërbim kjo fast foodi që po e quajmë? Po, është veçërbim. Domethënë është varianti i tabakas i bën xhiron e veçërbim. Është jo, thjesht ti bën porosinë dhe pastaj të lemërin goca me numrin e faturës që ke. Atë të rasin, edhe shkon e merr porosinë. Por kapaciteti është bërë që të shkojë vetëm kjo pjesa e fast foodit 2500.
Edhe të kjo, po. Të kjo pjesa është bërë që këtu të shkojë kapaciteti deri në 2500. Pra nuk do rrim të presim. Planifikoj gjithë këtë gjë më. Ne do mundohemi që pavarësisht se njerëzit kanë diçka që në moment që del njëri nga pishina dhe shkon për të ngrënë, ne jemi shkojmë gjithë. Ne mundohemi, më fal, shkon njëri tjetrin që vati dikush te fast foodi, fillojnë gjithë pastaj. Domethënë ju e keni konceptuar vetëm me pik këtë punë, domethënë ku tet piku. Në sektor se ndryshe nuk i dilet, është kapacitet goxha i madh. E thashë. Pastaj për shpjesa e restorantit që foli dhe Arbri është restorant mendojmë tradicional që të shfrytëzojmë dhe komplet fuqinë potencialin e zonës aty. Me fjalë kemi një bashkëpunim dhe produktin e zonës. A do të ketë bio? Po, duam që të krijojmë një bashkëpunim komplet edhe me zonën aty. Dhe të cilim diçka ndryshe. Dhe diçka ndryshe është për të parë, mendim diçka akoma më ndryshe se çka tregu. Dhe pjesa... Dhe ti surpriz. Dhe ti surpriz në këtë pjesa. Dhe cilim diçka që... Dhe surpriz është japa se numë në... Pull me qullë për shumë, është surpriz në një... Në një variant tjetër. Po e variant tjetër, po të jetë pulla me qullë. Dhe ta shumë një mini zot me qullë. Dhe jetë porcion, dhe jetë porcion, më fjallë vetëm për ty. Vetëm për mua, okej. Wow. Gjithë se cili siguron veten. Kurse pasaj është dhe pjesa e salës eventeve që do jenë dy, është një e hapur verore dhe një e mbyllur. Aty pasaj do eksplorohet me menu, nuk është se do kemi një menu. Do jenë gjëra më fine. Restoranti dhe salë eventeve do vinë një moment të dytë. Salë eventeve janë dy, një e mbyllur që është rreth 900 metra katror pa kolona. Po që mund të hapin do tani se është kjo situatë, do nuk ka evente i rreth para për të hapur një salë eventesh, po. Gjithsesi aty është parashikuar që të bëhen pritje të mëdha, domethënë do ketë sa është kapaciteti i një salle eventesh. Ajo jona të paktën është deri në nga 100 deri në 600 persona po brenda, kurse pjesa jashtme që është një 2000 metra katror e hapur jashtë është deri në 1000 metra veta pa problem. Pra është parashikuar edhe për mbrëmje gala dhe për gjëra të tjera. Atë mund bëhet dasma porallore, domethënë. Patjetër. Dasma vërtet porallore. Po e mendoj. Atëre. Sepse je i futur në natyrë. Skenari është i thjeshtë. Po. Ti beqare, nuk dinot. Beqar, dikush më shpëton. Baywatchi. Pa. Martosh, po të ekos. Po. Dhe je në regull, do mene e plotson gjithën dhe ma dje përlindje të spitali amerikanë. Po, është pa kërë. Shumë që futesh, del tjetër njëri. Me që janë kaj shumë njerës dhe normalisht të një njerëzit kanë ca kërkesa specifike, sepse nuk do ikësh vetëm plashën, pishin dhe të ushqesh. Domthonë, kanë një gjë tjetër për zbavitje, kanë një moment, ore mund patjetër. Një koncert atë. Patjetër, patjetër. Është kemi një program aktivitetesh. Të mirë menduar, i cili do jetë përveç aktiviteteve gjatë javës, që thash në fundjavë do kemi artistë të ndryshëm që do vinë. Kemi menduar të fillojmë me Elban Skënderen, i cili është besoj artist shumë i madhë. Paskan Albani. Dhe është po një nga të artist që përqet nga gjithë grupë moshat. Albani është të shtunën. Të të shtunë? Të të shtunë, po. Ne mbarojmë emisionin. Dhe jetë në drekë, normalisht për të respektuar të gjitha udhëzimet. Kështë ku më parti, gjëra të ketë aty momenti që këndonë Albani? Edhe së kjo më parti do ketë, pa tjetër. Wow. Dhe... Ika. Ishte zdinotë. Zdinotë. Dherë të gjuri. Dhe mëndë është Albani këtë të shtunë në drejtë. Po, pa tjetër. Albani është i pari, pas të do vazhdojmë. Por Albani është... Albani. Normalisht, në dy koncertet e fundit, Albani t'i kam parë. Dhe më tre, që ishin, i kam parë. Tani do vishte i katër të dhe. Dhe mëzorë gjitha bilet. Tani i thonë është Albani. Po që ta sërojmë, jo Alban Musa, Alban Skënderaj. Alban Skënderaj, Alban Skënderaj. Alban Musën nesër, a pas nesër si e keni lëngë, atë unë e në i gjëtë. Dhe këto do të bëni gjdo fundjavë? Po, gjdo fundjavë. Gjdo fundjavë do ketë një aktivitet të ndryshëm me një këngëtar të ndryshëm. Tani, kjo është një vit me të vërtet jashtë zakonshëm, por pavarësisht se kjo është një investimi rrallë, investimi çuditshëm, duhet të thënë, por nejse. Tani, gushti duhet ishte muaj që ju duhet ishte në kulmin e sezonit, ju tani në gusht keni filluar. Kemi filluar, vërtet. Gjithë do të thotë që keni për të mbajtë deri në vjeshtë vonë. Po, do të mbajtë deri në vjeshtë vonë. Shpresoj dërsa të mbaj koha. Dhe pastaj do fillojnë dhe adoptoni për ambjentet më të mbyllura. Po, po, pa tjetër. Sepse kjo nuk është një gjë që hapet të mbyllet. Jo, akvaparku është, si do që tjetë është veror. Po. Akvaparku normalisht duhet hapin në maj, deri në shtator. Dhe më pas dhe vazhdojnë pjeset tjera. Restoranti, aktivitetet ndryshme me... Po ka ipizm, ka... është ipizmi, shkolle ipizmi që është 12 muaj vazhdueshme.
Arbër Ekuos, pse është zgjedhur Ekuos si emër restorantit? Ekuos është zgjedhur pikërisht nga epizmi, nga latinishtja, dhe Ekuos është pjesa e kuajve, pjesa e... Si me thënë, identifikohet gjithë resortin. Identifikohet, po. Se çdo gjë në epizmi ka filluar, kështu që... Tani ku e gjejmë ne këtë? Unë e di ku është, do të thënë, po si shkohet? Se shumë vetëm pyetjen është shumë e thjeshtë. Realisht është shumë më afër se të tjerët se ç'mund ta mendojnë. Kemi bërë, bashkia ka bërë një rrugë të re që na ka ndihmuar shumë për pjesën e arritjes së rrethënë. Është në Mullet. Ose më mirë quhet Qeha, pjesa e fshati që është Mullet, por përdesën se njofin është Mullet. Atere, jetë ti nisësh nga Pallati me Shigjeta. Po. I futesh autostradës, po. Vazhdon te dalja Tegut, vazhdon po prap për Elbasan, ke dalje në Mullet. Ke dalje në Mullet, pastaj ke gjithë. Në Mullet dhe ke gjithë. Do të thënë nga dalja në Mullet deri te Ekuos do të jetë 2 minuta. Një minutë e gjys. Diçka e tillë. Në Pallati me Shigjeta deri te Ekuos mund të jetë 8-9 minuta. Ja, 10. A gjithë gjithësej, dhe më është shumë e thjeshtë për të arritur, parkim besoj se... Parkim ka me bolik, ka parkim për mua që zëtë revënde. Pa tjetër. Thjeshtë, si Bora ka një fiksim të vendosë vizën mes, dhe dy parkime, dhe më të mkaqë, asë gjithë tjetër. Gjithë tjetër, parkon shumë mirë, pa pasyra. Jo, aty mund të vesh si dush, pa kratësit. Mund duhet e nga këto kështë. Pra, si përfundim, fundjavat janë të garantuara, dhe mbi gjitha ka zbavitje pa fund, animator, po është edhe Alban Skëndere këtë të shtunë në drekë, që është live, por në basë Albanit gjithë këngëtar dhe artist të jashtëzakonshëm. Këtë surprizë. Por kjo funksionon edhe ditë për ditë, nuk ka nevojë të presësh deri në fund javë. Absolutisht, ditë për ditë ka aktivitet të bollshëm për të gjithë. Më thënë është... Aktivitet me artist duke filluar nga ora 10 deri në orën 18. Unë kam bërë prenotim për javë plashë, si t'ja bëjë tani? Po, do e anullosh, do vishë të këne, me qënë se ke bërë prenotim, kemi dhe pjesën e suite hoteli. A, kemi dhe suite hoteli? Po, pa tjetër, të cilat janë të, po themi të bashkan gjithurëm me zonën e comfort zone, është një pishin më e veçuar, më relax, se sa pjesa ko parkut, nëse njërës qifte ose familjarë kanë dëshirë të rinë pak më të veçuar, mund të rinë të pjesa e comfort zone-ës tonë. E qarë, i kemi gjithë takë. Êshtë e idejuar për çdo kërkes të klientëve tanë. Unë nuk di tani, ju falenderoj shumë, në jam fansin se gjëje, pa dyshim që do vim, më premtoni vetëm një gjë, ta bëjmë zotim tani, që do t'i mësoni notin si Borës. Po, do t'i mësoni notin si Borës, nëse ju do vini dhe do hidheni të Sleep and Fly. Do vim se zbënë. Tek Sleep and Fly. A, tek Sleep and Fly, dhe më unë kam probleme në lartësit, po do gjithë. Aja është fix Sleep and Fly. Të qëmë Albanin, sa i ka shumë qëmë lartësit, në fakt. Alban Musën, a i vdes për lartësit. A, ti vives për del ba. E, kuptoha, për do rezikoj, kësa rrallet do rezikoj. Falenderoj shumë për pranin në studio. Shumë falim të rezikoj. Dhe ma merë mëndja që ata që nga kanë djegur, ju kemi ngarë kërshërin, pastaj zbulojni vetë, atmosfera shumë e mirë, gjelbërim gjithandej.